Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha zhvilloi këtë të mërkur një takim me ekspertë si për marrës dhe i qytetar në Vlorë me në fokus sfidat e turizmit. Ky takim vjen një ditë pasi një shtetvjeçare u përplas për vdekje nga një shef policie në plazhin e Himarës, ngjarje të cilën Berisha e cilsoi si ndër më tragjiket. Ai akuzoi Ramën se mëron në krye të policisë trafikan droge që vrasin njerëz, ndërsa ju përgjigje dhe akuzave ndaj opozitës. Vuzuj. Se shtatë vjeçarja thellë e bluën skafi komisarit. Komisari skafin të parë e instruur. Berë nga trafikant dhe e bënë policë. Nga policë e bënë skafist. Nga skafist e bënë vrasës. Për të ladur, për të justifikuar, thot vampirët politik dhe mediatik. vampir janë njërës të afërti, që ja imbronim shtet, Si pas berishës, sektorit turizmit po falimenton dhe plajët janë boshatisur si kur më parë përshka këtë qmimeve të papërbalueshme. Ata të cilët investuar një jetën e tyre mundin djeshtën e tyre në kapacitetet turistike këte vit mendojnë si të shpesin, si të shpëtojnë nga falimentimi dhe barra e tyre. Në janë dhe qmimet mund tjenë më të shtrejta sësa arsyja por harrohet që po këta operator vjetë kishin qmime tjera. Kre demokrati bëri përgjegjes për këtë situatë qeverin që si pas ti po rënon Shqiprin dhe turizmin nga vjedhjet. Po më keqe se pandemija dhe se gjdo gjë tjetër është politika që ndjek kjo qeveri. A ka marrë një mas kjo qeveri për të letësua turizmin në këtë periud? Qëfar fondesh ka angazhur kjo për, për, të, për të ndimur operator turistik, po e rënon vjedhja turizmi. Berisha akuzër Ramon se shkatroj simbolin e vlorës, sheshin e flamurit. Shkoj dhe më falni, ndërtoj një urinore në qendrën sheshin. Qa rështaj ndërtim që ka bërë me ato kolona, tho? Qa kolona e ato? qëfar bukurie kanë ato, qëfar funksioni kanë ato. Si pas kërë demokratit, Shqipëria është në rezik eksistencial për shkak të shpovullimit, dërsa u zotua se partia demokratike nese në pushtet do të ndryshoj situatën e do të ketë në fokus qytetarin, a i mbyllë i fjallën me një mesaj për Edi Ramun. Ta përzam dhe nga Shqipëria, jo ti kim ne ti ka ju, të shkojnë Beograd, atje ka, e ka miku në vetë edhe atje të rritë bëjt biznes, bëjt bëjt bëjt